Ja, çfarë ka ndodhur pranë drejtorisë së policisë? Një ngjarje e rëndë ka ndodhur pasdites sotme pranë drejtorisë së policisë Tiranë. Një drejtues mjeti është përplasur me një pemë pranë rrugës Myslym Shyri dhe ka mbetur i vdekur në vend. Nuk ka ende informacion për rrethanat në të cilat ka ndodhur aksidenti, po kështu nuk ka informacionet dhe për identitetin e personit që ka humbur jetën. Dyshimet e para janë se personi ka humbur jetën si pasojë e një infarkti dhe më pas makina ka humbur kontrollin duke u përplasur me pemën.